Mjeku pediatër pranë Spitalit Rajonal Dibër, Filip Cfarku, thot se situata është normale, ku numri vizitave janë kryesisht për infekcionet gastrointestinale që vijnë nga ushqimet e pakontrolluara. Ka pasur fluks të shtuar nga pickimet nga insektet. Një nga fëmijët e moshës 10 vjeç është paraqitur në situatë të rëndë nga pickimi i grerzës, por rasti është menaxhuar mirë nga ana e personelit spitalor. Mesatarisht paraqiten në pediatrinë e Spitalit Rajonal të Dibrës rreth 30 deri në 40 vizita në ditë, veç të shtruarve në repartin e pediatrisë. Si ndodhet situata në Spitalin Rajonal të Dibrës? Situata në Spitalin Rajonal të Dibrës në përgjithësi është e qetë. Numri vizitave është normal, nuk ka ndonjë fluks të shtuar. Infekcionet gastrointestinale janë pak më të shpeshta, favorizuar nga temperaturat e larta, por jo në i fluksi pa përballueshëm. Ka kryesisht edhe infekcione gastrointestinale, sidomos nga ushqimet e pakontrolluara. Ju bëjmë thirrje familjarëve që të jenë më korrekt dhe më të kujdesshëm në përsa i përket ushqimit të fëmijëve të tyre. Ka pas fluks të shtuar të pickimeve nga insektet, bleta, grenza e tjerë, por rastet janë menaxhuar mirë dhe nuk ka pas probleme. Po thuaj se numri vizitave shkon 30 deri në 40 vizita në ditë që trajtohen në repartin ditor, veç të shtruarve në repartin e pediatrisë. Nuk kemi pas ndonjë probleme. Nga ana tjetër, mjeku pediatër pranë Spitalit Rajonal të Dibrës, Filip Cfarku, thotë se fëmijët duhet të konsumojnë më shumë lëngje dhe të shmangen pikut të vapës nga ora 10 deri në orën 16:00. Ai thekson se nuk duhen marrë medikamente pa vizitë dhe konsult për çdo diare të thjeshtë që mund të shfaqet tek fëmijët. Si thash edhe një herë, duhet të rregullohet kujdes me ushqimet, nuk duhet të eliminohet qëndrimi i fëmijëve gjatë pikut të vapës nga ora 10-11 deri nga ora 3-4 mazdite në ambiente të hapura në dielë, të konsumohen sa më shumë lëndje natyrale, kryesisht ujë ose fruta. Këto janë këshillat për prindrit përsa i përket. Edhe nuk duhet të marrin absolutisht antibiotik pa vizitë dhe pa konsult për çdo diare të thjeshtë që mund të shfaqet tek fëmijët. Më kryesisht përdorin lëndje, siç e thash edhe një herë, që të rehidrohet fëmia që ka diare.